shkrujt. Se nuk ligshtohet burri prej një plumi. Nuk ligshtohet burri prej një plumi, thash. Ki shumë pluma me hongër. Po para se mi hongër ti, njëherë kanë me të hongër mitë, kanë me pos ushqim, edhe ata do të me hongër diçka. Që si coftina si ti. Që për pare, janë gjendje mu merr me një fëmi. Unë s'marr pare për kërkujna. A e ka, ma ke grabit motrën ti? Jo. Kush e ka grabit motrën ta? Ti e din shumë këtë ka grabit. A je ti me ta? Çfarë problemi ki mu që ma qet alltin n'kry, bro? Nëse ti nuk je i kozit, kush je ti? Që ma qet alltin n'kry? Unë kom tjera punë. Po unë do më çfarë cila puna jote ka ka më vra mua, po? Jo. E cila ka ka puna jote? Me vra kozin. Me vra kozin. Lej më këto fure, mu po do më lësho pa. Shumë fure. Apo duk në sudit, a? Kurse ti sa nuk më spat. Apo dham? Jo. Jo, po duket. Që të informacionet kryesore që një merr. Ti dush me kallzu Ku është kozi? Pse të për kallzu? Se i kam dhe hesape me tonë balo. Të kom me vra vetën apo? Kon me me vra vetë? Kozin a? Po do shumë kollaj me me vra. Ma kollaj se ti. Pse se ke vra dhe i sad? Pse se ke vra dhe i sad? Se s'më dashtë. A nashta s'ke mujt? Të jo s'ke mujt, të tash me informacion në time. Ti vesh... Lëm këtu në thora, vesh një minutë. Arti, hajde se kemi punë tjera na, leje. Vesh një minutë kam me to dhe kry tani. Ky tani që marrë manja që të me nejt, as ka me hongër, as ka me pi, ka me hongër dajak, naj plumb qëto ato këto. Ti mu veç më kallzon ku është kozi, me kanë të kozi, lokacionet e tij. Ti pa mundësu në gjanë, po? Qa e problem? Qëre, ti mu veç më kallzon ku rrin. A e gjoj, unë a s'e gjoj, kjo s'është punë e jotja. Arti, hajde. Shim ma u. Shim. Nale Arti, që qëta e kam unë e përmoj, e qëto merre ti. E që ato që shipa të mblofe, që shto më e mon ti për çdo rast ta Po, kesh. ka da, qërë, shumë ka bu nervoz ai fa majmuni se mu ma dha qaj shoki që thirra në telefon që të kallzova që jam të një shok. Ma dha një. A një moj edhe tha, ta se të vynë diçka. Është e vjetër, tha, po, vllash nuk len. Bash të provoj që nejta. Mirë po gjuj. Mirë, mirë. Hajde pro. Dhe dhe këto qëtu. Hajde. Hajde po ecëm. O, Arti. Ka je mor ti? Qysh je? Qa Që puna? a i mirë? Ka je mor ti e hup krejt? O loj si më hup me do punë, me do sana që është s'po del vakt për kurgjë veç. Një me kom pas më ta jep një zarf, ty be Erblina ma ka jep, gati që një kohë gjatë, ama s'kom gjetë kërkon. Ku është Erblina mas pari? Erblina është në banesë. Ama më ta jep qëtë zarf. Qa konë to? Erblina ka shkru diçka, as unë s'e di. Okej. Ë, Qa u ka ndodhur me Erblinën? Se u largu e për meje që është. As unë nuk e di. S'më ka kallzu sen. Veç një fjalë që Erblinës. Po, unë. Se i ka thonë në Arti, e ke shkatrru Arti. Okej. Arti nuk është ma i Arti që u konë. Prej që largu thuj ti pi meje, mu m'ke djegë. Ju më hinë do rrugë që s'hijet. Prej mërzis. Kështu që nuk di as qysh ka me dalë. Edhe o të mu djegë zemra veç edhe një herë me po. Veç edhe një herë po du me po. I kallzoj bro që më tha Se dhe o të më kështu. djegë zemra. Nuk jam mo vetja për asaj dite. Tutna. Përcjellja qët mesazh. Edhe të di çka u ka ndodhur. Unë vo, i thom Ervinës, që pranon me të taku, mirë që jo, s'kam që me të po. Nice. Po që unë onë, se kam 700. O, bo, po. Shimi. Shimi, ditën e mirë. Faleminderit. Ashtë më mirë mi kallëzue me naj vetë. Ama e më ka thirrë vllaun, s'muj pa e vra. Është më së nëzonë shëzë pa e vra, s'e la edhe vetë. O, a bune farë gjumi, a flejta. U bon do ditë pa u po. A të ka marrë molli? Ko ma për dham? Jo. Po di edhe me rrajt? S'ko me më rrajt. Mirë e paske qët farë pune. Po di edhe me mshef. Me mshef dhimtën. S'ko me me mshef. Qa do më në kallzu sot? Po shka më të kallzu për vllaun tem? Që më ka thirrë Kuzi? Qa do të më ditë? Nuk di, jo në. Veç që di që që s'kënën, mu këtë së më vynë. Muj me të qu për atë jo. Shumë shkurt dhe shumë letë. Jo plëmë që të mo. Po qëto. Pse? Ti më ma qitë alltin n'kry, pyetja parë. Ku është ka shti? Për kam punon. S'punoj për kërkan. Punoj për vetë. Do thonë, ti ke dol me kry tanë, më bro. Jo. E qysh për vjen kjo? Me do të shka vra, ta kisha shkrep për mas edhe që jetë. E pse se shkrep? S'më dosh me vra. E pse ma qitë alltin n'kry? Çfarë mirësie kem unë edhe ti? Nëse ti nuk punon me Kuzin. S'punoj për Kuzin. E për shka punon? Për qa punon? Unë punoj veç për vllaun tem. Që më ka thirrë Kuzi që jam hi para dy dite në grup tina me vra ata. Për kurgjë tjetër. Shyte. Në Kuzi ta ka thirrë vllaun. Po, sakt. Ti hi për hakmerrje. Unë jam hi me vra ata. Qysh me të besu unë? Unë është me shku me pa. Ku me shku me pa? Në Prishtinë shkon. Po do adresën, tu jam shok i volit, të kallzon. E me bo me kona i kurth ke qa me të bo në ty? E me vesh krejt. Tu shkon qatë adresën me vesh. Ta o besën. Se po më bo më dalë kurth që ke punë. Së është kurth? Të rrugë të me të qitë qito. Edhe ki më bo ushqim për qanë të rrugës. E jesh në atë kanë me të gjetë. Shko, More vesh. Tash unë nëse dish me shku. Shihemi. Stop. Nalo veç atje, parko i kam në gjillofë me të. Që të bëmë? Për të mirë tonin e kam. Si dhe. Kush jam unë e merr vesh. Për të mirë tonin e kam asnjë lëvizje. Asnjë lëvizje. Stop, çfarë është? Ç'ke marrë? Po, vina me. Qa po më vynë e merr vesh. Qa e ki Voli? Kush më Voli? Kush o Voli e din ti jonë. Cili Vali? Voli që on grup të kozit. S'me një Voli. Du është me një? Ja, s'e di, kush o Voli. Djallë. Unë e kom për të mirë tonën edhe temin. Volin e ki të lidhë të one. Nëse dënë me po gjallë, ti dush me bashkëpunu me unë. Nëse dënë me ta po videon, me ta qu, të e marrë plumin që të që, mos bashkëpuna. Qysh ta merr mani? Me ty s'kam punën. Unë e pe di gjendjen. E di do të më kallzu do informata rreth kuzit. Edhe rreth vllotan. Nëse dënë me po vllo, nëse s'dën me po vllon, shumë në rregull. Ti je i lirë më në shpejt. Ja, do më po vllo. A ti jam e vlloti? Emër. Po. Kam emër. Kush kam këtë njerëz kam emër edhe unë. Ja, po, dhe informata për mirë. Shumë shpejt e merr vesh emrin tem. Po, Me më dol diçka, veç pak me më livrit, pi pika, pi fjalëve që kam thu. Vëllau s'e sheve. S'jam ka du me të mërzit. S'jam ka du me të mërzit, as jam ka du me të tut. a je të më kuptu gjendjen të. Për që ata që po ta kuptoj gjendjen tonë, dhe të erdha në qitë mënyrë. Mënyrë njerëzore. Se me pas konë pak ma shnosh, kisha me një mënyrë tjetër si të vllau jet. Ti, ke që më vynë mu biteje, me më kallzu për vllon tanë, çka lypaj te kuzi, pse është me kuzin, qëto informata kryesore më vynë, edhe me më kallzu ti mu çka din ti për kuzin. Hajde po të ngoj. Voli më vllau jem, se më dumë tash. Voli do më ka ka Vllau vllau. jem, po. Unë jam ka anëtar i kozit, Ti në ka anëtar i kuzit. po, në rinita. Shit. E pse si mo? E, jam kun, kun gabu, jam po i ri. Edhe kur do një më përjash, me kriminal, unë i lindur, Okej. ban krime ndryshme. Ja ku bo sherrën në ati. Sherri pa dije të do sherr. Më ka të gjendje, jam i therë për ti, edhe jam invalid. Shkaku i kozit. Në mos shkoku i kuzit, ti je invalid. Që gjendje jam shkak, s'po me ecën për tani jetë. Për çka të ka therë kuzi ty? Unë e di që Arti ka me ardhë me mshtu. Ordi shpejt i po, se ato tjetër kam i bashkangjit para nej. Shumë shpejt nashta ju shkoni për anej. Edhe nashta as Deni s'ka dek. Ka dek, ka dek, se dy pluma në trup i ka marrë. Se ne vrasin plumat e ju Denin. Që do burra, me thëmë po mirë ja? Alla mirë e ko. E të bëre vajzën nga një. Këto kom tentu si mu tërhek për ati grupi kriminal. Po s'ko As- mujt. Do më që s'ka s'ka s'kan lënë mu tërhek, kanë Kanë tentu therë. më vra. Dhe po realisht, ke pshtu. Po kom pshtu, po jo me të gjendje. Ish ma keqe se vrasja. E voli qa lypë atë. E voli, është të morë hak për mu. Është të morë hak për mu, A tin që voli është shumë i rreziku. po e di. E di që më rrezikun. Inshallah, pshten. Se është i rrezikshëm kurrë. Që e rrezikshëm, ka me bo moc, ka me zbut. Që kimi ashti gishtin gojës, ka me guxu me të kafshu. Po ta dho besën. Po, unë ju morë me një qëllim tjetër. Unë e këtu ju morë, veç me vërtetu do fjalë do vëllota. Se vëllon tanë e kam unë. Po. Nuk ka shumë i dëmtum. E kum rujt. E kum rujt veç për një arsye që e qeli gojën herët. Se veç edhe pak të zgat ke muhabet, nashta si është heq. Se unë kam një problem kogja të madh me Kozin. Kozi mu më ka ronë qofë keq. Po kam i pagu krejt. Ka një, ka një, kam i pagu. Mutën e kam të grabit këtë napume pikozit. E ti, s'u mërzit, ty Allahu ta dhoftë shnetën. Faleminderit. E punën me Kozin, po ta dho besën unë që të paktën një plumb ka me shkrep vllaut, për qëtu kom tua që s'lëvizit më. Kozin kam me qitë në vijë. Për motrën tam, për problemet e mia, po dhe për ty. Kështu që, mu po më vynë edhe na informo tjetër rreth Kozit. A ki diçka, a din diçka, kona i kanë të madh se nuk mundet me funksionu ai veç me qata zagor që ai ko. Se ata zagor ja kum rrej, ja kum bo llop. Edhe ja rrej ja vet. Edhe ja vroj krejt. Ata janë të vogël për mu. E ka një krah djathtë Kozi. E thron, krah djathtë, o njeri që rrin thjesht ai, publik, se nuk përhapet shumë. Do mund njeri thjesht publik krah i djathtë i Kozit, s'po muj me kuptu. Kozi vepron përmes tij. Ajo është koordinatori i Kozit. Që që... Po... Do ai po marr ka koordinata për dikujt Kozi, a? Po, do më ai o e përcjell terrenin, i shikon njerëz, edhe çdo informatë ai e mbledh i çon te Kozi. E raporton. Kush të ka ai? Ai Gani, ja bojnë. Gani. Gani. Çfarë rrocë është kjo, shqiptar, kinez, a që është? Ai është shqiptar, po ai nuk përdor transport privat, ai veç me transport publik vazhdimisht. Që që? Për mos me ra në sy. Mo edhe, edhe kriminal edhe, edhe i thjesht. Transport publik. Po, ai nuk përdor kerre të shtrejta, asaj të shtrejta, po ai rrin thjesht. Po është krahu i djathtë kryesori i Kozit. Do më Kozi rrjedh përmes tij. E kështu naj sen a mund me veti aja diçka, ki rreth naj farë informate. Ajo e armatos. E armatos. O i rrezikshëm, o gjak të ftohtë. Mos ko san pitinave që Doket qashtu, po është nuk bën me me hangër në sy. Se mund të shkaktu një rrezik, po fotot ti mund me ta siguru. Të e një ato, Okej. personalisht. A mundesh me ma siguru për soa, sa a mundesh filla, a ka naj rrjet social, a veç, veç t'ja shoh focën, Për edhe një, pak a shumë ka zëm kurren. për një 2 minuta, më me ta siguru. Okej, Do të me me këqyrë a me të telefonin, prit që tona? Ose Po. po dalën që të bëdhezin një cigare dhe i të gjonde. edhe ma mirë. Edhe ma mirë. Do më unë kozit, çdo herë aty vje funi. Që kë fargoni kush të ka. Kriminal, qytetar i thjesht, me transport publik. Hiç s'e kam harru, hiç s'jam ka mujt bin fije kësaj puna. Më vjen dorë dhe aj. A, se e gjeta. Që? Që kjo do më goni? Që kjo goni? Që kjo të folë? Për që tonë the i rrezikshëm, a? I rrezikshëm është. Që kjo farë shklepsja? Shkleps, po nuk ba me hangër në sy, se kjo është një i rrezikshëm. Po ta dhonë një besë. Një midis ka me thy. Ko me t'i qu voli fotot e tij. E s'ki me njoft. Që kjo është koordinatori i Kozit. Përmes tij ti mundesh me hi në burim ti. Ku jeton, qa bën, krejt. Prej A-s deri në Zh ky e din jetën e tij, veprat e tij. Mirë. Një që se vy. Se dhe një e kam vllaun tanë. Faleminderit të më ktheve në kohë pak, po po voli është mirë me shëndet voli. Voli u mirë. Normal, i ka pos do pasoja. Po... Jo, inshallah se jonë. Ju. Po... Se që vlla kam. E kesh pos një qëllim të mirë dhe ka pështu. Se voli më ka kërcënu. Ma ka qitë alltin n'kry. Po unë e kam fatmirësisht që s'kam shokë që paguj me pare. S'moj zagorin atë vetit. Që ata që i kam, janë gjendje si plumit, se çka do qoftë, mi dalë për para për Shok të vërtet. Shok të vërtet. E ai kuzi, ai zagor po mas vetë. Ai ku njerëz që i pagun me pare. E ai që e pagun me pare, ai ku të që krisi plumi ai ik. Se nuk e rrezikon veten ai për kuzi. Sa i merr rrogë atë. E unë në këtë punë, jam hi rastësisht. Jam hi pa një qëllim të caktuar. Që shumë kam probleme, sa që as unë nuk e di kur kam i dalë në fund. Jam bo njeri i ftoftë. Që as jam ko kurrë ma herët është. Po një tip si Kozi, ta bje punën me ndryshu totalisht si njeri. Ta bje punën për një njeri të mirë, tur, doshën, që e kanë dosht kejt, mi, mi zhyt durt me gjak. Një tip si Kozi ta bje punën që. Ta bje. Kështu që, ty po të premtoj që vllahun kemi pos mirë. E, Faleminderit. Pra të thash klipsin, mm. atë Në dorë të tonë dhe Zotit. Kemi janë një në zonin, edhe ati gonit, edhe kuzit, edhe kejtë dhe mera. Kom të kallzu vetë llojet. Shpresoj. Ty të uroj shëndet. Faleminderit. Gjithë të mirat. Faleminderit që bashkëpunove me mu. Edhe për çdo sen që ki nevojë, së lajmëron Volin në telefon. Po po, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Përshëndes. Faleminderit, shëndet, inshallah. Inshallah, ndëgjohmi për të mira. Edhe ndëgjohmi masi të kryjmë qit punë. Masi të zhdukum qita kriminela. Inshallah, inshallah. Faleminderit. Sor. Qa bone? Aha. E, shko klyshit, jepi me hongër dhe lidhja komën. Se qashtu qysh ka thonë, qashtu m'dul. Po, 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 informata të sakta. E që tash, veç po dalë që aty po pres se po ta bie edhe një atje poshtë. Veç po mi po, po, po vi pe marrë volin, edhe po dolën pe morë ma një. Për informata ma të sakta. U kry. Hajtë që të orde. Hajtë. O, hala s'kanë hangër me ta? Sor, hajde. Që to më qaj arti me ta dhonë. Unë është me lidhë komën. Është me lidhë, pse që me lidhë? A, ti dojshe me na dali besës? Asë më rejë ka nupin dhe e karët. Ja, ja, ka nupin ta hej karti. E unë ta puna që ata lidhët ti komën. Po, që me lidhë, pse që me lidhë? Okej, okay, bisedoj me Artën edhe të shoh se ta bi që tash edhe pak edhe do buk. Edhe bisedojna. Hajde, uri po të hajnë mitë. Qu. Se... Po të kuma. A ke lidhë. Në vend tonën, kam horë një tjetër. Hajde më muhës gëtë. Qëre alltin tone, e ishalla je i fjalës. Sol. Vekom na, shimi ma vërë. Okej, shimi. Që ta shu dosh më orë Sa është? Hajde voja, ta që të hajde e për. Edhe dhe autobuse. Në është qëtë urë. Si vjen të më thëll, se ki komën e dhomër. Unë e dalë. Edhe kry punë. Veç ku të shti për mas, të dalhin me Mos na që bjen bënaj. Allah. Dal qashtu. Zona të më bëri. Qurë. A si lëvizje mos e ban. Se truti qes. Majmon. Oh. Shë thikën? Shë thikën? S'di ku shkojnë kam ja po sherrin tash.